Burri e kishte bërë tradit dhe e shionte në maksimum një mëngjes me vez. Sa kaq, Zoti i kishte dhënë një grua të fisme dhe të mirë, e cila preferonte t'ia bënte qefin me gjithçka që mundej. Që ditët e para bashkëshortore, e shoqja kishte vendosur që mëngjesin t'ia shoqëronte me një kokër vez. Nga frika se mos të shoqit do i mërzitet veza çdo ditë, ajo vendosi që një ditë t'ia ofroi të skuqur dhe ditën tjetër të zier. Me këtë, ajo donte të fitoj kënaqësinë të shoqit. Por, ndonjëherë errat fryjnë në drejtim të kundërt me atë që dëshirojnë marinarët. Sa herë që gruaja i ofronte një vez të zier, burri irritohej, e shante dhe bënte hatan, duke shfryrë dhe bërtitur. Unë sot e doja të skuqur. Kur e shoqja i ofronte të skuqur, ai sërish mallkonte dhe shante, duke thënë se e donte të zier. E shoqja e mendoj gjatë këtë çështje, dhe më në fund arriti në zgjidhje, e cila ju dukte përbindëse dhe efikase. Kështu, ajo do i jepte fund problemit të mëngjesit dhe do i lumturonte më në fund të shoqin. Me vete ajo mendoj, e gjeta zgjidhjen, e gjeta. Të nesërmen, me të zgjuar, përgatiti mëngjesin e të shoqit. Dhe bashkë me të tjerat, kishte sjell dy pjata shtesë, në njërën vez të skuqur dhe në tjetërën vez të zier. Ajo ishte e sigurt që i shoqi do e falënderonte për mundin dhe zgjidhjen e problemit të përditshëm. Burri u gjendos fare nga ajo që i pan syt. Madje u zemrua edhe më shumë se ditët e tjera. Ai ia plasi në fytyrë duke i thënë: "Moj dritë shkurtër dhe ignorante, moj ç'të të them." Dhe vazhdoi me sharje dhe ofendime, ndërkohë që e shoqja shihte heshtur, në pritje të shkakut të atij shpërthimit të papritur. Pasi kishte radhitur një sër ofendimesh, britmash dhe ulërimash, ai i tha: "Si moj e ka që trash, si moj ke zjerë vezën që duhet të skuqje dhe ke skuqur vezën që duhet të zjeje. Çfarë është kjo tragedi që më ngjet mua kështu?" E shoqja, në atë çast lotoi nga ofendimet. Vëlla dhe motër, profeti ynë i dashur Muhamedi alayhis salam na ka urdhëruar që të sidhemi mirë me bashkëshorten, dhe nuk duhet ta urresh. Nëse nuk të pëlqen një sjellje, do pëlqesh tek ajo një tjetër. Më i miri i muslimanëve është ai që sillet mirë me bashkëshorten e tij. Morali. Ka njerëz të cilët demonstrojnë kokëforcinë me familjarët e tyre dhe sillen me ta si diktator. Ata insistojnë në të tyren, edhe pse e kanë gabim. Kështu, ata humbasin dashurinë e njerëzve që i rrethojnë për shkak të kokëforcisë. Tregohu mirënjohës me njerëzit që duan të kënaqin dhe të bëjnë qefi në çdo mënyrë. Falënderoj dhe i mirënjohës për atë që bëjnë për ty.